Detajet e reja mësohen për atentatin e ndodhur një ditë më parë në qytetin bregdetar të Vlorës, ku mbetën të vdekur Aurest Regjo dhe Arjan Hasani, si dhe u plagos Armando Sulejmani, 42 vjeç. Policia e Vlorës ka shoqëruar 17 persona. Gjarja e rënde ndodhur një ditë më parë në Vlorë, ku mbetën të vrarë 2 persona dhe një tjetër u plagos, ka vënë lëvizje policinë, ku konfirmojnë se janë shoqëruar deri më tani 15 persona. Burimet nga bluzë konfirmojnë gjithashtu se personat janë të shoqëruar, ndërsa nuk ka ende të ndaluar për këtë ngjarje. Personat e shoqëruar mund të kenë qenë dëshmitar në vendin e ngjarjes, nëse kanë parë ndonjë lëvizje të dyshimt apo dhe mjetin me të cilën kanë lëvizur autorët e ngjarjes. Ndërkohë, nga burimet e policisë mësohet se në vendin e ngjarjes janë gjendur më shumë se 25 gëzhoja. Armando Sulejmani, i cili mbeti i plagosur, ka marrë 2 plumba gjatë atentatit, ndërsa ndodhet aktualisht jashtë rrezikut për jetën. Ai ndodhet nën kujdesin e mjekëve dhe pritet që edhe ai të merret në pyetje nga grupi hetimor sapo gjendja e tij të stabilizohet. Mësohet nga burimet të policisë, i plagosur ishte ulur në sedilin e pasme të automjetit tip Volkswagen, Passat, ndaj të cilit është qelluar me breshëri. Hetimet e policisë vijojnë ndërsa nga policia konfirmojnë se objekti i atentatit, sipas hetimeve paraprake, të ketë qenë pikërisht shqipuri, ndërsa dy viktima Aurest Regjo dhe Arjan Hasani kanë qenë automjet së bashku me të, teksa mësohet se automjeti drejtoi pikërisht nga 45 vjeçari Hasani. Policia e Vlorës konfirmon gjithashtu se hetimet vijojnë edhe pas gjetjes së mjetit të djegur në afërsi të fshatit Babic, por edhe të armëve pranë automjetit, nga ku pritet të gjetet ndonjë gjurmë e mundshme për të identifikuar autorët, të cilët sipas policisë mendohen të jenë larguar në drejtim të fshatrave të lumit të Vlorës pas ngjarjes. Armando Sulejmani, i mbetur i plagosur, dyshohet nga policia se një nga porositësit e atentatit ndaj Ferdinand të Llapajt në 1 tetor të vitit 2017, ndodhur në rrugën transballkanike, dhe kjo është një nga pistat ku po vijojnë hetimet e policisë së Vlorës.